Territori i Kosovës për datën 22 janar 2026 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore relativisht të ftohta dhe të paqëndrueshme me mot kryesisht me vranësira. Paraditja do të jetë e ftohtë me vranësira ndërsa pasditja vijon me intervale pa reshje në shumicën e qyteteve. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -2 gradë Celsius ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 7 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 22 janar 2026 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 22 janar do të jetë rreth orës 6:52 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:42 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë. -1 deri në 7 gradë Celsius. Podujevë. -1 deri në 7 gradë Celsius. Skënderaj. -2 deri në 6 gradë Celsius. Pejë. 1 deri në 6 gradë Celsius. Prishtinë. 0 deri në 7 gradë Celsius. Gjakovë. -1 deri në 7 gradë Celsius. Malishevë. -2 deri në 7 gradë Celsius. Gjilan. -2 deri në 7 gradë Celsius. Ferizaj. -1 deri në 7 gradë Celsius. Kaçanik. -1 deri në 5 gradë Celsius. Suharekë. -1 deri në 7 gradë Celsius. Prizren. 0 deri në 6 gradë Celsius.